pikërisht këtu gjendemi në mahallën e vjetër që quhet Karadak Mahal, që gjendet në mesin e qytetit të Shkupit, që gjithë rinin, gjithë kalimet e mia të mrekullueshme të jetës time, të familjes time i kam kaluar pikërisht në këtë vend. Këtu ka pas një hapësirë shumë të madhe ku lojrat sportive, lojrat fëmijërore i kam kaluar me generatat të ndryshme, me shokë të mahallës time. Duke bërë që si gara, vinë shprehje kvaliteti ku aftësohen aftësitë fizike edhe pikërisht përcaktohem për sportet luftarake. Pëngjarjet karakteristike janë ata që me të vërtet çdo ditë që dilshmi në këtë fushë, në këtë hapsinë, kishte tuba djem, koleg që u mirshmi me lloj-lloj garash. Kishte gara, nëse tani i quim ferr, bëshmi gara në boks, bëshmi gara po ashtu në kombinim boks dhe mundje, rendin e mbajshin çdoherë më të mëdhejt, dhe ata na tregoshin se çka do të thotë fair play, se nëse humb ja zgjat dorën, edhe aja tani praktikohet në sportin profesional, që çdo garus është fitus, që do të thotë aja vjen shprehje që suksesi të arrijet sa më lart dhe të jetë më suksesi më i madh. Në këtë pjesë të kësaj lagje ka jetuar Bejtogan Stavileci, Mensurni Xhipi, po Zymer Çupi dhe shumë sportista të tjerë si Munca, Sefer Saliu i Buzëllakovës që jetonte në Shkup, ai dikun po ashtu në afërsi të kësaj lagje. Sefer Saliu është ftulis me medalje bronzë nga kampionatet e ndryshme, sidomos evropiane. Këtë që shohmi pranë është sala sportive e shkollës Liria. Këtu në ballë kësaj shkolle Liria, arsimtari i njohur, mësues i njohur dhe i lartë dhe i respektuar ishte Mentas Allajbegu. Mentas Allajbegu gjithë obligimin sportiv, punën sportive, a ishte kryesori që dhe e bënd të përcaktimin e gjithë nëzënsave, gjithë nëzënsat që u mërshin me sport. Një ndër ata isha edhe une i përcaktum për stilin e mundjes, stilin e lirë. Që të arrijet një rezultat i mrekullueshëm e kishmi si orë gjimnastikën dhe në gjimnastikë po ashtu bëshmi gara shkollore, ashtu që kemi treguar dhe si shkollë dhe si nëzënsa, kemi treguar rezultat shumë të mirë edhe në gjimnastikë. Kjo palestër ka qenë për natë kohë, ka qenë e mjaftueshme për nevoja tona, me gjithë se ju shifni se çfarë hapsin ka kja, shpatulloret kanë egzistuar, ka pasën litarin, edhe gjitha mjetet që kemi mujt me servit dhe na me të vërtet kemi qenë të lumtur, të kënaqë që gjithë shkolla prej mësuesit deri te drejtori kanë qenë të angazhuar
për shkak se sjellshme rezultate të mëdha në garat shkollore, në garat republikane, ashtu që dulën prej kësaj shkolle sportista të njohur. Pikërisht këtu ishte ekzistonte klubi i mundjes Shkupi, që quhte më herët Skopje, tani është shëndruar në klubin e mundjes Shkupi, që funksiononte dhe mundësat më të mirë që dilshin nga shkollat e ndryshme, si që ishte shkolla Liria, pastaj shkolla e Dame Gruevit, dhe gjitha shkollat që ishin rrethon të Shkupit, këtu bëshmi punën tonë të mundjes nën udhëheqjen e trenerit Risto Takov dhe trenerit dhe mësuesit të njohur Mentas Allajbegu. Dhe këtu ishin hapat e para për rezultatet që u kërkoshin në arenën ndërkombëtare. Nga ky klub fillojnë rezultatet e mia. Së pari arrihet rezultati i lartë shtetënor. Duke marrë pjesë në përgarat shkollore, republikane, pastaj shtetënore dhe mandej fillojnë garat ndërkombëtare. Ashtu që nga ky objekt sportiv që në atë kohë ishte thash në funksion shumë të lartë, arritëm që të marrëmi pjesë në për gjitha garat. Fillimi i garave ishin kampionatet balkanike, pastaj mesdhetare dhe kampionatet evropiane, botërore, në gjitha kategoritë. Arritëm që të marrëmi pjesë edhe si klub, të ngrihemi lart, që të marrëmi pjesë si ekip, të marrëmi pjesë në arenën ndërkombëtare dhe plasmonin e lart në kampionatin evropian, në kupin evropian. Na arritëm të jemi të në vendin e tretë në Evropë. Po mos ishte Mentas Allajbegu, sigurisht se do të ishte edhe Shaban Sidiu. E pas Shaban Sidiut vinë edhe generata tjera, edhe generatat që janë tani vinë tjera generata, ashtu që në punën e sportit, në sport duhet bashkësi, duhet ekip, bashkëpunim, si punëtori sportiv, ashtu edhe sportistat. Pa punën, pa djersën e derdhun nga punëtorët sportiv, nuk mundet të vi rezultati asnjëherë. Në të ardhmen kërkoj që këta objekte dëshiroj që shëndrohen në objektet të ëndrrës tonë, të funksionit, të hinë në funksion të sportit, se ky objekt ka ngrit dhe ka funksionuar vetëm me sportista, me generata të reja që aja i duhet kësaj popullate, kësaj lagje, kësaj komune dhe këty populli. Sporti është puna më e mirë që i duhet generatës tonë. Halla sportive Mentas Allajbegu është një ndërtim i mirë për sportin, për gjithësi, mirë po unë mendoj se halla është aqe vogël për një emën, si që përmenëm një emën shumë të madhë, Mentas Allajbegu. Sa i përket emnit, unë mendoj se Mentas Allajbegu ka qenë një punëtor, shkollor, një njëri, profesionalist që ka punu me sportista kulminant, dhe emnin e Mentas Allajbegu duhet të mbanë dhe një shkollë shumë e lartë, ose dhe një fakultet i edukatës fizike.
falë Zotit kjo natyrë, kjo vend na ka ofru mundësi që t'i bëjmë stërvitjet më të mëdha pikrisht prej këtu fillohet përgatitja për luftat e mundjes në arenën ndërkombëtare. 20 vite Shaban Sidiu në këtë vend këtu kanë filluar përgatitjet për me luftu në arenën ndërkombëtare. Shaban Sidiu quhet ndoshta sikur me qenë banor i Sarajit. Një cikël javor filloshmi ushtrimet në mëngjes. Çdo mëngjes kemi pasën një trening i quajtur si footing. Ajo ka qenë treningu i mëngjesit, kurse para dite nga 11 ora kemi pas treningun 2 orësh, që ishte treningu i parë, që punojshmi në hallën sportive, ose themi në objektin e Hotel Sarajt. Mas dite, kishmi po ashtu një trening, ku vazhdimisht bëshmi ushtrime, mundje, ose loj sportive. Atës do të mujtë të harroj asnjëherë, se pas gjithë angazhimit, treningjet që i bësha mrenda orarit të punës me trenjerin e reprezentacionit, pas të e kishna shtes, trening shtes, që në vinte çdoherë mësusi im, mund të them edhe prindi im, ose vllau më i madh i imi, që vinte prej Shkupit në javë 2 deri më 3 herë që vinte për përgatitje speciale. Përgatitjet speciale ishin kjaj, çdo gjë që mungonte e bëj kësi shtesë, punën të vazhdueshme, tregull, Arush Sinani dhe Mentas Alajbegu, ata kanë qenë njerëzit përkushtuar që çdo herë më kanë përcjell deri në karrierën e fundit tim. Gjendemi në objektin kryesor që kaluam shumë vite. Këtu në anën e majt është objekti sala sportive që bëshmi me kolegët e mi, stërvitje, sparingje, edhe shumë gjëra tjera. Ushtrimet speciale, dhoma ime po shifën dritarët, ashtu që në anën e djathtë kemi pas një restorant të mrekullueshëm, ku kemi pas edhe ushqimin special për sportistët, për kalorit që kemi humbur dhe që kemi dashtën të shtojmë kalorit në vete. Pastaj, në anën e majtë thamë se objekti për punë, për stërvitje, mundjes, kemi pas, mandej edhe saunat për zbritjen e peshës, pastaj edhe terapia fizikale, masazherët që vishin çdo javë që të na relaksojnë, që të jemi më të përgatitur për arenën ndërkombëtare. Duhet përmendur edhe garust dhe sportistat që ishin të zgjedhur që punojshmi bashk. Ata ishin si Shaib Bajrami, një mundës jashtëzakonisht i mirë, një kampion shtetënor, sportist i suksesshëm, pastaj Kenan Nuhiu ishte në kategorinë më të vogël se timën, deri më 62 kg ishte garus i mrekullueshëm. Bajram Qeroli, kampion botënor, i cili po mos ishte ai, sigurisht se rezultatet e mia nuk do të ishin më të larta, po ndihmesa e tine më ndihmoi që të bashkangjitemi rezultateve më të larta. Abdulla Mehmetin po ashtu nuk duhet harruar, se edhe ai, jo si sparingus, po edhe si garus
tregoshim punën dhe angazhimin të përbashkët që arritëm deri në këta momente, në këta rezultate që I kemi si mundje. Garat shtetnore I hapin dyrë për në arenën ndërkombëtare. Ashtu që prej shkollës Liria arrita për një kohë shumë të shkurt, në moshën ndoshta shumë I ri dhe filluan garat ndërkombëtare. Jam pjesëmarrës në lojrat olimpike, në 4 cikle olimpike, ashtu që pjesëmarrja ime në lojrat olimpike ishte në Montreal vitin 1976, si garus shumë I ri, me një normë të suksesshme ku e kisha si shpërblim nga Federata e Jugoslavisë, nga punëtorët sportiv të Jugoslavisë, që isha si kampion mesdhetar në moshën si më I ri dhe si pjesëmarrës në lojrat olimpike në Montreal isha me vërtet shumë I ri. Po, rezultati ishte vetëm pjesëmarrja ime në lojrat olimpike. Pastaj vazhdojnë lojrat në Moskë, ku mora vendin e tretë dhe ja ishte viti 1980 në Moskë, po ashtu cikli tretë ishte në Los Angeles, po ashtu e përsërita rezultatin me medalje bronzë, kurse pjesëmarrja ime e fundit ishte në Seul, ku ishte rezultati I mjaftueshëm për mua dhe këtu mbarojmë me karrierën time në lojrat olimpike. Pjesëmarrja ime një cikël në lojrat universitare, ku prap mora një vend të tretë, një medalje bronzë dhe fillojmë mandej nga garat botërore. Garat botërore, medalje parë në vitin 1977, ku mora vendin e dytë, po ashtu në konkurencën të jashtëzakonshme dhe vitin 1976, po ashtu në Las Vegas, zura vendin e dytë në kampionatin botëror. Në Shkupu mbajt kampionati botëror, këtu zura vendin e dytë, ku ishte baraz një rezultat me mundësin nga Rusia, dhe këtu ishte një rezultat I barazum. 2-2 mbaroj ndeshja kundër mundësit nga Rusia, Apsaidov, për t'i dhënë vullnet një sportisit gjithë ata udhëhecit dhe filla Federacioni Botëror I Mundjes, ata gojarisht më shpallën gjoja se jam kampion botëror. Edhe këtu mbaron me atë titull vicekampioni botës. Fillojnë garat e shumta në kampionatet evropiane. Kampionatet evropiane, rezultatet më të mëdha ishin ku fitoj 2 medale të arit, vitin 1977 në Bursë, vendin e parë, po ashtu e përsëriti rezultatin vitin 1983 në Budapest dhe në Poloni vendin e dytë si medalë e parë në kampionatet evropiane. Ashtu që 3 medale nga kampionatet evropiane. Pastaj lojrat mesdhetare. Po ashtu 4 cikle mesdhetare këm garuar. Ishte momenti ku pjesëmarrja ime ishte problematike për shkak moshës, 16 vjeçar, do të thotë që pjesëmarrja ishte
Në pyetje është kvaliteti apo diçka tjetër, dhe unë isha prezent ku I parashtruan pyetje trenjerit tim Risto Takovit dhe I bënën pyetje pse pjesëmarrja ime me qenë në çat mosh në orat e mesjavës jo ndoshta mos kanë nevojë për dëni beneficion veçantë mos janë këta tri se nuk ishe I vetmi ishte edhe kolegu im që na Nuhiu ku ishmi në kategorinë 52 kg, kurse unë isha në 62 kg, dhe pikërisht u bënd të pytja pse këta të ri me marë pjesë në lojrat e mesdhehut. Mirë po, këtu u bënd një sqarim ku trenjeri një garancion në vete, tha që pre mjekut kam një vërtetim, që mundet merë pjesë, vërtetimi ishte që më shëndet isha I mirë, kurse nga anë e trenjerit, kvalitetet që I pata të reguar në garat shtetnore, isha kampion në atë kategorinë time. Ashtu që vendin e parë dhe medalje e parë që mi hapi dyrt për pjesëmarrje në arenën ndërkombëtar, ishte lojrat e mesdhehut në Algjeri, ku zunda vendin e parë, medalje e dytë, po ashtu me medalje të artë, u stolista në Split, në shtetin e Jugoslavisë, dhe pjesëmarrja e tretë ishte në Maroko, ku plasmani në vendin e katërt, kurse në Lataki në Siri, rezultati medalje bronzë, që do në thot tre medalje nga lojrat e mesdhehut. Rezultatet më të mëdha që I kisha si garus në moshën prej fillimit, mas mbarimit të kampionateve shtetërore dhe shkollore, filluan garat balkanike. Fitues I më shumë medaljeve në Balkan isha unë duke I fituar 5 medale nga pjesëmarrjet e mia. Pjesëmarrës ishte 6 herë prej vitit 1974, fillojnë medalet të radhitën 75 deri më 79, ku edhe mbarojnë garat e mia balkanike. 5 medale balkanike. Dhe këtu, me mirënjohjet më të larta, duke I pas gjitha këta rezultate, mirënjohja më e lartë është sportist I Jugoslavisë në vitin 1977. Po të njëjtin vit si në vitin 1977 si sportist I Jugoslavisë më shpallën në vendin e tretë në ranglistën e sportisteve më të mëdhej të Ballkanit. Pjesëmarrja ime ka qenë në kupat evropiane, po ashtu me klubin e Shkupit. Këm marrë pjesë, po ashtu këm marrë pjesë edhe me klubin e Spartakut të Koçanit, pastaj edhe në Turqi, këm marrë pjesë për shtetin Turk, ku kemi zënë vendin e parë, unë isha si pjesëmarrës në ta gara, si ndihmës I Federatës të Mundjes të Turqisë, Deformiteti I një bokserit shifët nga hunda dhe nga fëtyra, kurse nga mundësit shifët nga veshtë. Faktikisht, stili im ka kenëm një stil ndoshta du t'jem ma modest, ndoshta se një vim afer Muhammed Aliut, por po të njëtin stil ndoshta e kum pas që I kum mbrojt veshët dhe mos të dalë për shumën në lufta të ashpërta ose të vrashta, për ku pas një stil të veçanë. Po gjithë këta sukseset e mija dhe punën që I këmë bënë deri më tani, duhet s'pari falendrona në disa njerëzi që
e me vërtet persona që kanë ndihmuar në këtë drejtim, timin, këtë sukses, timin se ki sukses është sigurisht sukses i përbashkët. Në vendin e parë janë ata udhëhecit e mi, trenjerët e mi, Mentas Allaj Begun, ajo është një personalitet i veçantë. Pastaj është Risto Takovi, po ashtu një trenjer i shkëlqyeshëm, që ka dhënë udhëzime, janë punëtorët e palodhshëm, njerëzit e palodhshëm të sportit, kryetari i mëhershëm Ramazan Ballazhi. Pastaj janë Alush Hamidin s'mundemi të harrojmë asnjëherë, edhe gjithë ata arsimtarët e shkollës Liria, prej drejtorit të shkollës, deri të edhe pastrues të shkollës, ishin njerëz që na përcjellshin si në gara, po ashtu edhe si të ri, të vegjël dhe kishmi çdo herë këshilla nga ata dhe aja më kanë ndihmuar atë shumë që publikisht i falenderojmë gjithë atyne që ndoshta edhe disa emna nuk i këm përmend, po pa ata edhe s'do të ishte ky rezultat i arritur. Angazhimet e mia pas mbarimit të lojrave olimpike në Seul vazhdova me punën time sportive, si punëtor sportiv, si trenjer seleksionues, udhëheqësi i reprezentacionit të Jugosllavisë, pastaj udhëheqësi i reprezentacionit të Maqedonisë, ku isha edhe dy cikla olimpik, mora pjesë në Atlanta, dhe në Sydney isha si zëvendës minister i sportit, pastaj filloj si trenjer në klubet e ndryshme, në klubin e Shkupit, isha udhëhec pak në klubin Liria si drejtori i klubit, drejtor sportiv, po ashtu edhe si kryetar i Federatës të Maqedonisë. Tani jam këshilltar në Ministrinë e Arsimit dhe këshilltar për sport, sportin shkollor, dhe gjitha këta suksese, prapi quaj suksese, shkaku se arritja puna e palodhshme, 6 lojra olimpike, do në thotë që tanë kohën jam marrë me sport, duke punuar me kolegë, me shokë tonë që mirëshin pjesë në garat me Pelivana, ashtu që edhe une u bashkan gjita me ta bashkë, një përvoja re, dhe unë thomë se gabim maja nuk është një përvoj shumë e lartë, një ndimes që më kanë ndimuar mundja populore edhe mu. Kur them më kanë ndimuar, në çdo aspekt më kanë ndimuar, edhe në përkrahjen e sportit tim, sportit shkollor, sportit modern, sportit olimpik, po ashtu edhe njohuria me gjithë ata dashamirë, me ata sportdhënës që e duan sportin, në bashkëpunim se sportist i madhë për të banë duesh me pas përkraje për popullit, për shtetit, për gjitha manifestimeve që ndodhin, dhe unë isha pjesëmarrës në gjitha manifestimet ose në çdo vend që ishte i ftuar. Në pjesëmarrjet e mia si garus, edhe kanë qenë në shtetin turk, në Turqi, ashtu që në kupat evropiane, si pjesëmarrës, kanë ftuar special, si një garus që
kom pas një përkraje shumë të madhe nga turqit, nga gazetarët dhe nga gjithë punëtorët sportiv që më kanë dashur si sportist, ashtu që ftesën e parë që më kanë bërë të marr pjesë ta përfaqësoj Turqinë në garat kupën evropiane. Dhe pastaj isha pak kohë edhe në Gjermani. Pas Gjermanisë ishë në iftum special në klubin e mundjes të Beogradit, Partizan Beograd, me kushtet tja zakonshme, që ata kushtet ndoshta është realisht i përmendish si kum pas asë në Perëndim, po asë kun. Që kushtet më të mëdha që mi ka ofru klubi Beogradit, Partizanit, janë kushtet të një sportistit me gjitha nevojat që i nevojitën një sportisti të mirë dhe me një projekt shumë të fort, të jashtëzakonshëm që kushtet të filloj me punë edhe në stilin e lirë mbas karierës time që të vazhdoj punën të punoj në stilin e lirë dhe me një salë sportive mrekullueshme në qendrën e Beogradit. Pjesëmarrja ime në Kroaci ishte pjesëmarrja pas një pauze shumë të gjatë dhe isha me dy mendime a të vazhdoj apo jo. Mirë po, kam gulja e aty në sportisteve që dëshiroshin që t'jem pjesëmarrës, t'jem një punëtor sportiv, thjesht edhe unë shkova në Dubrovnik të shofë se si janë ata sportet luftarake. Për mua dulën si që kom menduar si i ri, si i vogën, po i shifësha duke stërvitur si në atë kohën time 25 vjetë do shtë ma shumë, dhe me plotë knatësi pranova që të punoj në drejtim. Me gjithse kisha përkraje nga institucionet e qytetit, shtetit, me kryetarin e qytetit, po ashtu edhe me kryesorët e klubit, dhe vazhdova të punoj sportet luftarake MMA, që 60% mundja atyne, ata kanë nevoj për mundjen stilit lirë. Për unë edhe komandruar gjithëherë që jeta ime të kalon vetëm me sport. Veshja ime ta bëj një kopje të mësusit tim Mentas Allajbegu. Sporti më ofroj shumë gjaja. T'jem aktiv dhe isha aktiv, punëtor sportiv,